Alo, policia? Dikush më ka vjedhur në dyqan. Ishte kjo telefonata në sallën operative të policisë së Tiranës, e cila mbrëmjen e 15 dhjetorit ka larmuar blut e komisariatit numër 4. Teksa një patrull mbërriti në subjektin e shtetasit A. Bakollari, zbuloi se ishte një njeri që kishte vjedhur në furrën e tij dy kalcone dhe një molto, e më pas ishte larguar me vrap. Shuma ushqimeve të vjedhura në vlerën e 200 lekëve u kthye në procedim penal, ku pas 3 viteve prokuroria e Tiranës kërkon dënimin e autorit të dyshuar, 21 vjeçarit F.Ogiçi. Sipas dokumentave të siguruara nga Report Televizion, Ogiçi rezulton një person me precedent penal dhe i njohur për policinë dhe drejtësinë, pasi ndaj tij ndër vite ka edhe 6 dënime për vepra të ndryshme penale, përfshir vjedhjen e trafikim kanabisi. Ai kishte mundur të shpëtonte arrestimin ndër muaje e vite, por uria për bukë çoi pas hekurave, duke bërë që i riu të shlyej dënimet e mëparshme, si dhe të përballet me drejtësinë për vjedhjen e dy kalconave dhe një molto. E teksa proceduralisht kostoj një procesit të tillë me angazhimin e policëve, prokurorisë e gjykatës shkon minimalisht në 35.000 lekë të rinj, pa llogaritur ditën e qëndrimeve me 50 euro ditë në paraburgim të riut, ironia e ligjit është procedimi i tij për vetëm 200 lekë. I pyetur gjatë hetimeve, i riu ka treguar se gjithçka e ka bërë nga uria për ushqim dhe doja rikthente shpejt lekët fëmijës të tij, por denoncuesi ka shpjeguar se edhe më herët Ogiçi ka vjedhur në furrën e tij deri tek celulari, por e ka falur se i vinte keq.